Vrau policin, 28 vjeçar mbyllen hetimet për Azgan Mërnicën. Kam përfunduar hetimet për 23 vjeçarin Azgan Mërnica, i cili vrau me armë zjarri policin Novruz Cenalia në maj të vitit të shkuar. Prokuroria e Fierit e akuzon të riun për veprat penale, vrasje e punojësit të policisë së shtetit, armbajtje pa leje dhe drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt nga hetimet e kryera mbi procedimin penal numër 689 të vitit 2024 mbi bazën e materialit të referuar nga Drejtoria Vendore e Policisë Fier, u provua se në datë 13/5/2024, rreth orës 13:30 në fshatin Baltës, njësia administrative e Dërmenas, Bashkia Fier i pandehuri AM, ka vrarë me armë zjarri punojësin e policisë së shtetit NC, i cili mbante veshur uniformën e forcave speciale Shqiponja që e bënte lehtësisht të shqueshme. Cilësinë e tij njofton policia më tej. Sqaron se konflikti mes viktimës, vetëm 28 vjeç, dhe të pandehurit ka lindur për shkak se ky i fundit, ndërsa i jepte makinës, është futur në kthes me shpejtësi pa e kontrolluar rrugën. Polici ka tërhequr vëmendjen për këtë veprim, ndërsa Mërnica ka zbritur nga makina me çantën ku kishte futur armën, e ka qelluar në fytyrë duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Në vijim, prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Fier shpreh angazhimin e plot për hetimin e shpejtë dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave që kryen krime kundër jetës dhe autoritetit të shtetit, përfundoi prokuroria. Ngjarja e rëndë ndodhi në 13 maj 2024 në fshatin Baltës të Fierit. Efektivi Cenalia kishte 3 vjet që mbante atë detyrë dhe ishte pjesë e repartit Shqiponja. Autori i krimit u dorëzua pas 48 orësh në Arati pas negociatave të policisë me familjarët e tij.